Këtë të shtunë në Përtej Tregimit vjen analisti politik, filozofi, personi që njihet për editorialet e tij, Afrim Kasolli. Çfarë fëmijërie kishte Kasolli? Çfarë ka trashëguar ai nga babai i ndjerë? Cilat janë vendet më të pazakonshme që Kasolli inspirohet për të shkruar? Termi nuk më kujtohet, ju kemi thonë klikera, do thotë, ka qenë një klikera, të cilët unë sigurna të njëra tjetrën. Njëra tjetrën, më dhimen që brezat e ri nuk i shijojnë këto. Çka kena shiju na? Çka kemi shiju na, nuk i shijojnë këto aktivitete, sepse. Këto e shumë të tjera, na ndiqni në TV Arbëria, në ora 20:10. Ky emision mundësohet nga ISP Broadcast.